Regulli më elementar përfshi lidhjet e këpucëve. Për tjetrin na thanë se me çakmak ndezi sfungjerin dhe vdiq në banjo nga asfiksia. Për e ne oftojnë në Korçë, edhe atë po për akuzë të tillë, edhe ky vrau veten që s'kishte asnjë, kishte trauma të mëdha trupore. Ministri i familjes, që në vend që të merret me zbatimin e ligjit, merret me është gardian i interesave kriminale të klanit Rama, drejtori i përgjithshëm i policisë, heshtin sikur nuk ka ndodhur asgjë. Kjo është dhe më kriminale. Heshti në një kohë kur në harë kohor, 5 javor, 2-3. Vdiqen, u vdiqen në qelit e komisaratit policisë, ku duhet ishin më të sigurë se në çdo vend tjetër. Duke dënuar të qëndrim shnjërzor të Edi Rams, ministri të tip familjar Çuçi, drejtorit përgjithshëm të policisë Nano, kërkoj dorëheqjen me njëherë shpejt ministrit Çuçi. Ndërkohë, unë do t'i propozoj sot Komisionit të Rithemelimit që nesër në ora 8 pranë të gjithë komisariateve të Shqipërisë të ndizen qiri në një protest të heshtur paqësore, stop vrasjeve në komisariate. I bëj thirrje Komisionit të Drejtave të Njeriut të Organizatës Kombeve të Bashkuara. I bëj thirrje Komitetit Antitortur të Këshillit të Europës me urgjencë dhe procedurë të shpejtuar. Të ushtrojnë çdo kontroll të duhur mbi këte, mbi institucionet e vuajtjes dënimit dhe organet e policisë, në mënyrë që të marrë fund, të marrin fund dramat e tmerrshme njerëzore në birucat e këtyre komisariateve. Të marrin fund qëndrimet e këtyre qeveritarve, të cilë në fakt nuk kanë asnjë shpërim për jetët njërzore.